In the game, the Grodite Ronit Shivis, Zodit Irirveda, Gandan Himaras, Chish, Gaardia, Repushtet, Esmait, Shumitsen, Editus, Rinin, the Deor, the Berklube. Tani came in a post policie, but embroidur, rendin, chetsin, the pasurin, e qytetar. Et maitës së bashkuar, ishte vendosja i regjistrimit tokës dhe të shtëpive. 300 shtëpit e para do t'i jepen këtë muaj banorve të Dhërmiu dhe ky projekt në kohën e Goros Goroja dhe bashkia e ti nuk janë të përsosur sa vrejtje mund të kësisht me qeverin në këtë një vite gjysëm në ima prandaj unë si shok i ti dhe si deputeti juaj punën time që e kam bërë me pasionin e vërtet të një biri të këti vendi dhe të këti... Falem deri të shumë, dëshëroj të japë fjallë. Unë, Hoxha Kogdina, kam vështirë të flasim shumë. Përgjegjin në ndihem më vërtet shumë mirë që histori do të japi efektet e ti dhe të përgjimit ekonomik dhe shëqëror të gjithë Bregdetit. Faleminderit. Sukses e njërë që gjitha vota për Gjeli Goro. Faleminderit që na pritët edhe pse i vetëmi drejtim për i marën e re. E kush ju bën më shumë punë se Gjergji? Askush. Dhe mirë është, mirë është të rilindur Bregdetin dhe për ta kthyer gjithë të zonë nga një zonë të braktisur dhe të varfër në një mos që kjo jo vetëm është e mundur, por ne do të bëjmë këtë realitet. Kërkojmë nga ju, që nga ardhur këtu, ka përmënd dhe dhe mbajnë mund, se mbajnë mund. Ta nuk janë gjëndje të shumë në një një kërëtar bashkije i kje që ka frikë se e shojnë, që ka frikë se e shojnë, kur takon kërëvinë turistike të shkëllqyër, e pasaj flamune për dësë tundeni në pa tjetër edhe një lidhët madhe ekonomike për zonën që do vizit pasoj e nuk i duhet ajo vot as atyre, as Vangjelit, as Saliut, ne do të mbledhi të gjitha votat për Gjergj Gorën, i cili tani si kandidati për bashkët, si kandidati për sës, si kandidati LSI-s. 300 hipotekat e para të shtëpive do t'i jepen këtë muaj banorve të Dhërmiut dhe ky projekt do të vazhdoj. Për Gjergjin ndihem më vërtet shumë mirë që rikandidon, ose në fakt kandidon, sepse nuk mund të themi që është rikandidim, pasi kemi të bëjmë i bashkitë të Himarës, dhe është vërtet një ndryshim historik, do të japi efektet e ti dhe do të sjell një impakt jashtëzakonshëm të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të gjithë Bregdetit, do të kthej në një nga njësit më të zhvilluara ekonomike shoqërore të gjithë vendit, sepse tila janë resurset që bashkohen me Himarën e deri tanishme. Gjergji është absolutisht drejtimi dur, i vetëmi drejtim për Himarën e re, dhe i vetëmi partneri mundshëm që qeveria jonë, e cila i ka kthyer sytë dhe vëmendjen si asnjëherë tjetër më parë nga bregu, duke i kushtuar gjithë kësaj zone një volum të madh investimesh, mund të ketë si partner këtu në Himarë. Gjithë himariotët, socialistë, demokratë, indiferent çfarë do qofshin, të bëhen bashkë dhe të votojnë programin tonë për bashkët, programin e qeverisë dhe Gjergj Gorës për të rilindur Bregdetin dhe për të kthyer gjithë të zonë nga një zonë të braktisur dhe të varfër në një motor të zhvillimit ekonomik, jo vetëm për zonën, po dhe për gjithë vendin. Dhe të jeni sigurt që
kjo jo vetëm është e mundur, por ne do ta bëjmë këtë realitet. Unë ju siguroj që vitin e ardhshëm dhe në vitet e vijim do kemi një rritje të madhe të interesit të turistëve dhe patjetër edhe një rritje të madhe ekonomike për zonën që do vi si pasojë e bashkimit të Himarës së vjetër me Himarën edhe më të vjetër që bëjnë Himarën e re. Kjo Himarë e re është një tokë e bekuar me shumë mundësi për të zhvilluar ekonominë, për të zhvilluar bujqësinë, blegtorinë, për të zhvilluar jo vetëm turizmin, por edhe agroturizmin, por të gjitha këto kanë të bëjnë shumë me kush do ta drejtojë bashkinë. Dhe unë nuk vënë diskutim fitoren e Gjergjit. Jam i bindur që himariotët, ashtu si tha dhe kryeministri, ashtu si tha dhe kryetari i kuvendit, do të votojnë për të drejtën e tyre, do të votojnë për të ardhmen e tyre. Dhe gjithë kjo bëhet me punë. Të gjithë së bashku për Himarën e re.